Lideri i opozitës maqedonase Kristian Mickoski duke komentuar sot vizitën e presidentes së KE-s në vend Ursula von der Leyen, tha se pre që zyrtarja evropiane të befasoj pozitivisht vendin dhe të thot se vendi do të filloj negociatat pa asnjë kusht. A i tha se kjo është më e pakta që ajo mund të bëj për të treguar respekt ndaj popullit maqedonas. Presja presidentja e Komisionit Europian të dalë me qëndrim se Macedonia e Veriut do të fillojë në mënyrë të pakushtëzuar negociatat me Bashkimin Europian dhe pse jam shumë i vetëdijshëm për mangësitë e shumta që i kemi në planin vendor për shkak të qeverisë së korruptuar. Në atë mënyrë do të jepet mirënjohje qytetarëve dhe shtetit për 23 vitet e kaluara, kur nënshkruam marrëveshjen për stabilizim dhe do të jep respekt për të gjitha poshtërimet që i ka përjetuar populli maqedonas. Presidentja e KE-s do të fillojë nesër vizitën zyrtare në Shkup, prej ku edhe nis turneun e saj në vendet e Ballkanit Perëndimor, siç kumtua nga KE von der Leyen, të dielën do të takohet me presidentin e shtetit Stevo Pendarovski për të vazhduar më pas të hënën me aktivitetet e saja në kuadër të vizitës zyrtare. Pas konferencës për media të presidentes von der Leyen dhe kryeministrit Kovacevski që do të mbahet të hënën në ndërtesën e qeverisë, presidentja dhe kryeministri do të vizitojnë një fabrikë afër Shkupit për përpunimin e pemëve dhe perimeve. Fabrika ka marrë ndim të konsiderueshme nga programi i parë i financuar nga Bashkimi Evropian, i cili i mundësoj asaj të përmirësoj kapacitetet e saj prodhuese, të eksportoj produktet e saj në tregun e vetëm të BE-s dhe të siguroj vendet e punës për punonjësit e saj. Pas Shkupit ajo do të vazhdoj turneun e saj në Kosovë, Malë të Zi, Serbi dhe Bosnjë-Hercegovinë, ku do të takohet me kreret shtetror të këtyre vendeve, ndërsa paraprakisht më 15 dhe 16 tetor të këti viti, Leyen ishte për vizit në Shqipëri në kuadër të samitit të procesit të Berlinit. Zyrtarja Evropiane pritet që gjatë këtyre takimeve që do të realizojnë në vendet e Ballkanit Perëndimor, të shpalos detaje nga plani i BE-s për zhvillim të vendeve të këti rajoni.